kam kontrolluar Kuranin, Hadithet dhe biografitë e Muhamedit dhe mendoj se kam zgjidhur misterin e vdekjes së Muhamedit. Të dhënat muslimane na thonë se Muhamedi u helmua. Ajo që duhet të bëjmë është të marrim gjithçka që dimë në lidhje me mënyrën se si u vra Muhamedi dhe të pyesim veten, kush donte që ta vriste në këtë lloj mënyre. Policat e bëjnë këtë punë çdo ditë. Ata gjejnë një plumb së bashku me armën që e qelloi plumbin. Më pas kontrollojnë shenjat e gjetura të gishtërinjve me shenjat e gishtërinjve në database. Ata kontrollojnë detajet të krimit me krimet e kryera më parë dhe zgjedhin atë lloj vrasi që ka profil të ngjashëm me krimin e ndodhur. Pra, për të zbuluar se kush e vrau Muhamedin, ne thjesht na duhet të bëjmë pak profilim. Vështirësia kryesore që hasim është se njerëzit që dëshironin që të vrisnin Muhamedin ishin të shumë. Paganët dëshironin që ta vrisnin sepse u pushtoi qytetin, u theu idhujt, u theri burrat, u përdhunoi gratë dhe i robëroi fëmijët. Judenjt dëshironin që ta vrisnin sepse u mori tokat, u shkatëroi komunitetin, u theri burrat, u përdhunoi gratë dhe i robëroi fëmijët. Të krishterët dëshironin që ta vrisnin sepse i kërcënoi se do t'i pushtonte. Burrat dëshironin që ta vrisnin, gratë dëshironin që ta vrisnin, pleqt dëshironin që ta vrisnin, të rinjt dëshironin që ta vrisnin. Muhamedi kishte shumë armiq. Për fat të mirë, mund të zvogëloj listën e të dyshuarve duke përjashtuar njerëz të cilët dëshironin që ta vrisnin Muhamedin jo duke e helmuar. Disa vrasës të cilët pëlqejnë që t'i mbysin viktimat e tyre nuk do të përdornin helm. Disa njerëz pëlqejnë thika, disa njerëz u vënë zjarrin, disa njerëz i shtyjnë viktimat e tyre nga shkëmbin. Çuditërisht Kurani na tregon mënyrën që do të kishte përdorur Allahu për të vrarë Muhamedin. Në Kur'an ne gjejmë profilin e Allahut, pra shohim metodën e tij të preferuar për të ekzekutuar profetët. Këtë e lexojmë në surën El-Haqqa, në surën 69 në vargjet 44 deri në vargun 46. Sipas Kuranit, nëse Muhamedi do të shpikte një shpallje të pavërtetë, pra, nëse do të krijonte vargjet e Kuranit, Allahu do ta vriste duke i prerë aortën. Aorta është një arterie e madhe që del prej barkushës së majtë të zemrës. Disa shkrime muslimane e quajnë arteria e jetës. Le të shohim disa përkthime të vargjeve 44 deri te 46, së bashku me komentimet e tyre, që të krijojmë një ide më të qartë se çfarë thot pjesa. Tek përkthimi i Sherif Ahmetit lexojmë: "Sikur të trillonte ai për ne ndonjë fjalë, ne do ta kapim atë me fuqin ton, e pastaj do t'ia kaputnim atij arterien e zemrës." Tek përkthimi i Hasan Nahi lexojmë: "Sikur ai në mënyrë të rreme të na kishte veshur ndonjë fjalë, ne do ta kapnim atë për dorën e djathtë dhe me siguri që do t'ia prisnim damarin e qafës." Tek përkthimi i Darusalem lexojmë: "Dhe në qoftë se ai do të kishte trilluar një thënie të gënjeshtër për ne padyshim që do ta kishim kapur për dorën e djathtë dhe me të vërtetë që do t'ia kishim prerë damarin e jetës." Pasi e lexuam pjesën në mënyrë që asnjë të mos thotë se po e keq interpretojmë, po lexojmë komentimet muslimane më të mira në lidhje me këto vargje. Tek tefsiri Xhalalin lexojmë: "Dhe sikur ai, domethënë profeti, të kishte shpikur ndonjë gënjeshtër kundër nesh, duke komunikuar prej nesh atë që ne nuk e kemi thënë, ne me siguri do ta kishim kapur atë. Ne do të kërkonim hakmarrje ndaj tij, si ndëshkim nga krahu i djathtë, me forcën dhe fuqin ton, pastaj ne me siguri do t'i kishim prerë arterien e ti të jetës, aortën e zemrës, një venë që lidhet me të, dhe që nëse pritet ka si rezultat vdekjen e ati personi. Pra, nëse Muhamedi do të kishte qenë një profet i rrem, një gënjeshtar dhe mashtrues, ne e dim se si Allahu do t'a kishte vrarë. Allahu do t'i kishte prerë aortën. Përsa kohë që askush nuk i pret aortën Muhamedit, atëherë mund të etiketojmë Allahun si të dyshuar. Tani që krijuam një strategji, le t'i kthehemi të dhënave muslimane në mënyrë që të plotësojmë profilin ton. Sipas haditheve të Buhariut, të Muslimit dhe teksteve të tjera muslimane, mësojmë se Muhamedi u helmua nga një grua izraelite. Tek hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 2617 lexojmë: "Një izraelite solli të gatuar një dele të helmuar për profetin, i cili hëngri prej saj. Ajo u sol të profeti dhe u pyet: "A duhet ta vrasim?" Ai tha: "Jo." E ne si shtoj: "Un po vazhdoja të shija efektin e helmit në qiellzën e gojës së lajmtarit të Allahut." Nga kjo pjesë shohim se njerëzit mund të dallonin efektin e helmit në gojën e Muhamedit. Me sa duket helmi e shpërfytyroi qiellzën e tij dhe e bëri gojën e tij të dukej e çuditshme. Tek hadithet e Muslimit, në hadithin me numër 5430 lexojmë: "Një grua izraelite erdhi te lajmtari i Allahut me një dele të helmuar dhe ai mori prej asaj që ishte sjell. Kur efektet e këtij helmi kishin rënë mbi të, ai e thiri atë dhe e pyeti në lidhje me këtë gjë, ndërkohë që ajo tha: "E kisha vendosur që të vrisja." Ndërkohë ai tha: "Allahu nuk do t'a japi kur fuqin për ta bërë." Muhamedi i thot kësaj gruaje: "Allahu nuk do të lejoj kur të më vrasë." Besoj se Muhamedi nuk e njitë shumë mirë Allahun, sepse ishte helmi që e vrau në fund fare.
Në ras se pyesni përse kjo grua donte që ta helmonte Muhamedin, ajo na e thotë të Ibn Sa'd. Apostulli i Allahut dërgoi për Zenejbe bint al-Harith, kjo është gruaja që e helmoi, dhe i tha asaj, çfarë të shtyu që të bësh atë që bëre? Ajo u përgjigj, ti i ke bërë njerëzve të mi atë që u ke bërë. Ti vrave babajn tim, gjagjajn tim dhe burin tim, kështu i thash vetes. Nëse ti je një profet, pjesa e përparme e këmbës do të informonte dhe të tjerë kanë thënë. Nëse je një mbret, do të heqim qafe. Gruaja e helmoi Muhamedin sepse ai i vrau familjen. Por këtu kemi një komplot ngatërues. Ju mund të dalloni se Zenejbja nuk veproi vetme. Ajo kishte një bashkëpunëtor. Ajo kishte dikë që punon pas skenës dhe që drejton shfaqen. Tek hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 4428 lexojmë. Profeti në sëmundjen e tij prej së cilës vdiq, tha: O Aisha, përsëri ndjej dhimbjen e shkaktuar prej ushimit që hëngra në Kaibar, dhe tani ndjej sikur po më kaputet aorta prej atij helmi. Çfarë po thua kështu Muhammed? Po thua që po të pritet aorta? Kjo është për të qeshur. Kjo më kujton dikë që na tha se do të vriste duke të prerë aortën nëse do të ishe profet i rrem. Por le të vazhdojmë dhe të lexojmë. Tek hadithet e Ebu Davudit, në hadithin me numër 4512 lexojmë. Një izraelite i solli Muhamedit në Kaibar një dele të pjekur të cilën ajo e kishte helmuar. I dërguar i Allahut hëngri prej saj dhe gjithashtu hëngrën dhe njerëzit. Pastaj ai tha: "Hiqini duart nga ushqimi, sepse më informoi se është i helmuar." Bishr ibn Albara ibn Marur al-Ansari vdiq. Kështu ai, profeti e thiri izraeliten dhe i tha asaj: "Çfarë të motivoi që ta bësh këtë punë që bëre?" Ajo tha: "Nëse do të ishe një profet, nuk do të dëmtoj, por nëse do të ishe një mbret, do t'i shpëtonte njerëzit nga ty." Pastaj i dërguar i Allahut urdhëroi në lidhje me të dhe ajo u vra. Pastaj ai tregoi për dhimbjen prej së cilës vdiq. Unë vazhdova të ndjeja dhimbje prej kafshatës që hëngra në Kaibar. Tani është koha që po më pret aorta. Pra Muhamedi thotë, kjo është koha që po më pret aorta. A nuk tha dikush në Kur'an se ai do ta vriste Muhamedin duke i prerë aortën? Vini re se pjesa thot se shoku i Muhamedit, Bishr, vdiq sepse hëngri ushimin e helmuar. Çuditërisht përpara se Bishr të vdiste, ai i tha Muhamedit se sapo e provoi mishin e qengjit në gojë, e ndjeu helmin. Megjithatë ai vazhdoi të hante sepse ai pa Muhamedin që po hante. Tek Ibn Sa'd lexojmë: Apostulli i Allahut mori pjesën e përparme të këmbës, një pjesë prej së cilës e futi në gojë. Bishr ibn Albara mori një kock tjetër dhe e futi në gojën e vet. Kur apostulli i Allahut hëngri një kafshat prej saj, Bishr hëngri të tijen dhe njerëz të tjerë hëngrën gjithashtu prej ushimin. Pastaj apostulli i Allahut tha: "Largojini duart, sepse kjo para këmbë më informoi se është e helmuar." Për këtë arsye Bishr tha: "Për atë që të ka bërë të madh, e zbulova këtë gjë prej kafshatës që hëngra. Nuk më ndaloi asgjë që ta pështyja, përveç idesë se nuk doja që ta bëja ushimin tënd të pashishëm. Kur ti hëngre atë që kishe në gojë, nuk doja ta shija jetën time pas tëndes, dhe mendova gjithashtu se nuk do ta kishe ngrën nëse do të kishte diçka që nuk shkonte." Bishr nuk u ngrit prej ndenjësës së tij, por ngjyra i u bë si ajo e tajsan një veshje e gjelbër. Bishr vdiq sepse i besoi Muhamedit. Po ashtu vdiq dhe Muhamedi, vetëm se vuajtja dhe sëmundja i zgjati më shumë. Tek Sunan Ebu Davud, Muhamedi madje ia përshkruan dhimbjen e tij nënës së Bishrit. Unë Bishr i tha profetit gjatë sëmundjes së tij të fundit: "O i dërguar i Allahut, çfarë mendon se është shkaku i sëmundjes tënde?" Unë nuk mendoj se ndonjë gjë tjetër ja shkaktoi sëmundjen djalit tim, përveç delës së helmuar që hëngri me ty në Kaibar. Profeti tha: "Dhe unë nuk mendoj se ka ndonjë gjë tjetër që nuk shkon me mua përveç asaj, por tani është koha kur po më kaput aorta." Na del përsëri çështja e aortës. Tek Al-Tabari në faqen 124 lexojmë: Lajmtari i Zotit tha gjatë sëmundjes prej së cilës vdiq: "Nëna e Bishr ibn Albara kishte ardhur për t'i bërë vizitë. Unë Bishr, në këtë moment ndjej aortën time që po më pritet për shkak të ushimit që hëngra me djalin tënd në Kaibar. Sipas Aishës, Muhamedi ishte në agoni të plot përpara se të vdiste." Tek Sunan ibn Maja, në hadithin me numër 1622 lexojmë: Aisha tha: "Nuk kam parë kur asnjë njeri të vuajë më shumë se lajmtari i Allahut. Në fund, Muhamedi as që mund të ecte vetë. Ndjekësve të tij u duhej që ta mbanin." Tek hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 2588 lexojmë: Aisha tha: "Kur profeti u sëmur dhe gjendja e tij u bë serioze, ai u kërkoi grave të tij që ta lejonin të kurohej në shtëpinë time, dhe ato e lejuan. Ai erdhi duke u mbështetur te dy burra ndërkohë që këmbët e tij zvarriteshin për dhe. Tani, përderisa Kurani thotë se nëse Muhamedi do të ishte një profet i rrem, Allahu do t'i priste aortën." Dhe më pas Muhamedi e pranoi se ndjente që po i pritej aorta. Mund të mendoni se kemi një arsye shumë të mirë për të mos e pranuar Muhamedin dhe fenë e tij, por gaboheni.
sepse nëse shihnim më nga afër do të vini re se kemi të paktën 10 arsye të mira që të mos e pranojmë Muhamedin. Së pari, mendoni pak për argumentin e Muhamedit në Kur'an. Muhamedi thoshte, nëse jam një profet i rem, Allahu do të më pres aorta. Njerëz që bëjnë citime të çuditshme si kjo, zakonisht nuk janë profet. Unë jam një profet. Nëse nuk jam, Perëndia le të më godas me një rufe. Oh, s'ka rufe. Kjo pra vërteton se jam profet. Kur dikush përdor këtë lloj arsyetimi, mundësitë reale janë se është një profet i rem. Dhe kjo është pikërisht mënyra që përdor Muhamedi te surja 69. Së dyti, edhe pse pretendime si Perëndia do të më godas janë të mjaftueshme për të evidentuar një profet të rem, unë besoj se Perëndia ndonjëherë i bën gjërat edhe më të qarta dhe të dukshme për të gjithë. Personat që vijnë vërdall dhe thonë jam një profet sepse Perëndia nuk më goditi, Perëndia mund t'i ignorojë. Por në disa raste Perëndia mund të vendosë që t'i shkatërrojë plotësisht dhe t'i poshtërojë. Nëse ndonjë profet i rem përgjatë historisë e ka merituar që të kishte gjykim hyjnor, ky ka qenë Muhamedi. Tani, surja 69 ka qenë një surë mekase, që do të thotë se Muhamedi ja reciton të këtë shprejë ndjekësve të ti me vitet të tëra. A i kaloi vitet të tëra duke u thënë ndjekësve të ti, nëse jam profet i rem Perëndia do më pres aorta. Miqtë e mi, ka qindra mënyra për të vdekur. A mendoni se është rastësi që Muhamedi vdiq në po atë mënyrë që Kurani thotë se ai do të vdiste nëse është një mashtrues dhe një profet i rem? Mua më duket si gjykim hyjnor. Së treti, nuk dua ta quaj budalla Muhamedin, sepse kjo nuk do të ishte politikisht e saktë. Por le të mendojmë për një moment. Muhamedi dhe ndjekësit e tij sulmuan Kajbarin. Pasi muslimanët vran disa burra dhe përdhunuan disa gra, një praktikë standarde për mësimjet muslimane, një grua izraelite vjen te Muhamedi. Muslimanët i kanë thyer familjen dhe ajo ofron që të gatuajë një darkë për Muhamedin dhe bandën e tij të burrave të martuar. Dhe Muhamedi e pranon ofertën e saj. Sigurisht, unë i kam fiksim qengjat. Sa mirë nga ana jote që do të na gatuash darkën, pasi të therëm babajnë dhe burrin. Nëse një grua vjen te ju dhe ju thot: "Përshëndetje, ti më therë familjen. A të intereson një vakt i shishëm?" Dhe e vetmja përgjigje që mund të mendoni është: "Po, shumë faleminderit. Do të na pëlqente shumë të na gatuaj një qengj." E vetmja gjë që mund të themi është: "Më vjen keq, por nuk je një profet i vërtetë." Së katërti, pavarësisht nga fakti se muslimanët i kishin therrur familjen, gruaja izraelite, Zenebja, e kishte marrë parasysh mundësinë se Muhamedi mund të ishte një profet. Ajo i dha helmin për ta testuar. Nëse do të ishte një profet i vërtetë, nuk do ta kishte ngrënë ushqimin. Po të ishte një profet i rem, ai do të vdiste. Përderisa Muhamedi vdiq prej helmimit, ai dështoi në testimin e Zenebes. Së pesti, shoku i Muhamedit, Bishr, e dalloi helmin sapo futi mishin e qengjit në gojë. Përse vazhdoi Bishr të hante? Ai vazhdoi të hante sepse i besonte Muhamedi. Ai ka pas menduar: "Nuk ka mundësi që ky mish qengji të jetë i helmuar. Muhamedi po ha dhe ai është profet." Besimi që kishte Bishr të Muhamedi e vrau. Po e them këtë si rregull të përgjithshëm. Nëse unë nuk mund të besoj ty me darkën time, as që bëhet fjalë të besoj me shpëtimin tim. Nëse nuk e di se ç'të pret të ushimi, si mund të dish se çfarë të pret në jetën pas vdekjes? Ignorance is bliss. Së gjashti, kur Zenebja i tha Muhamedit se ajo e kishte helmuar, Muhamedi tha se Allahu nuk do ta lejonte kurrë këtë gjë. Por Allahu e lejoi. Pra nëse Muhamedi ishte gabim në lidhje me Allahun për këtë rast, atëherë ju lutem më shpjegoni pse duhet t'i besoj kur thot gjëra të tjera në lidhje me Allahun? Së shtati, Muhamedi pretendoi se mishi i qengjit që po hante i foli dhe i tha se ishte i helmuar. Pra ai pati një shpallje të veçantë, sepse ishte një profet. Këtu ngrem dy pyetje. Pyetja e parë është se pse nuk i tha qengji i pjekur diçka 5 minuta më herët, dhe ti kishte shpëtuar jetën Muhamedit, pa shtuar se do të shpëtonte dhe jetën e Bishr. Dhe pyetja e dytë është se pse i duhej një shpallje Muhamedit, kur mund ta ndjente helmin. A nuk provon kjo se Muhamedi në të vërtetë po shpik të shpallje? A nuk është e qartë se ai e ndjeu helmin një lloj si Bishr? Por në vend që të thoshte, "Hej, ndjeva helm," ai tha, "Po më flet, unë jam profet." Së teti, mendoni pak për drejtësinë këtu. Kjo nuk mund të jetë një rastësi. Muhamedi provokoi urrejtje ndaj izraelitëve më shumë se kushdo tjetër në histori. Muhamedi i shtypi femrat më shumë se kushdo tjetër në histori. Muhamedi u tha ndjekësve të tij se gratë janë budallaqe, dhe pastaj Muhamedi vdiq nga një vdekje e mirë, poshtëruese dhe përçmuese, pasi u helmua nga një grua izraelite. Kështu, Perëndia nuk e poshtëroi mirësisht Muhamedin thjesht duke i prerë aortën, dhe ta identifikonte atë si profet të rem. Perëndia i shtoi akoma më shumë degradimit të Muhamedit duke i prerë aortën nëpërmjet dorës së një gruaje izraelite që kërkon hakmarrje ndaj burrit i cili i solli komunitetit të saj veç vdekje dhe përdhunime. Drejtësia është drejtësi.
Nuk e nisëm ne, nuk donim të ndodhte, por nuk do të dorëzohemi derisa të paguani. Së nënti, si pas Kuranit kur Izraelitët u munduan të vrisnin Jezusin, Allahu ndërhyri dhe e shpëtoj. Këte e ledzojmë në surën en Nisa në surën 4 në vargun 157 dhe vargun 158. Si pas këtyre vargjeve Allahu e mori shëndosh e mirë Jezusin në parajs. A i nuk ja dha askujt fitoren bi Jezusin. Por kur një grup Izraelitësh donin që të vrisnin Muhammedin, qëfar ndodhi? Allahu ulet dhe vëzhgon se si një grua helmon profetin e ti, dhe nuk bën asgjë ndërkohë që profeti i ti vdes nga një vdekje poshtëruese. Përse e mbrojti Allahu Jezusin që të mos lëndoi duke e zhvendosur me njëherë në parajs, dhe ndërkohë shem Muhammedin duke u përpëlitur në një mjerim të frikshëm por nuk lëviz as gishtin e vogël që ta ndihmonte? Duket si kur Allahu po përkrah njërin më shumë se tjetrin. Duket si kur po thotë, mos u ngatëroni me Jezusin, Allahu nuk ju a lejon këtë gjë. Por mos e vrisni mendjen dhe vazhdoni t'ja mbushni gojen me helm Muhammedit sepse Allahut nuk i intereson. Dhe e fundit, dëshira më e madhe e Muhammedit ishte të vdiste në betejë. Tek hadithet e Buhariut, në hadithin me numër 2797 lexojmë. Profeti tha, për atë në duart e të cilit është shpirti im, do të doja të martirizohesha në kauzën e Allahut dhe pastaj të vija përsëri në jetë dhe pastaj të martirizohesha, dhe pastaj të rikthehesha në jetë përsëri dhe pastaj të martirizohesha. Dhe pastaj të vija përsëri në jetë dhe pastaj të martirizohesha. Nëse lexoni të dhënat muslimane e kuptoni se sa herë që Muhamedi do diçka, Allahu i jep një shpallje të veçantë, duke i siguruar atij atë që dëshiron. Dëshiron Muhamedi të kryejë marrëdhënie seksuale me Aishën? Allahu i jep një shpallje. Dëshiron Muhamedi më shumë se 4 gra? Allahu i jep një shpallje. Dëshiron Muhamedi të martohet me gruan që ka ndarë djali i tij i adoptuar? Allahu i jep një shpallje. Allahu nuk ka se ç'të bëjë, por vjen vërdall gjithë ditën duke bërë realitet ëndrat e Muhamedit. Dëshira e fundit e Muhamedit ishte që të vdiste në betejë. Ishte dëshira e tij më e madhe. Por në vend që ta linte Muhamedin që të vdiste ndërkohë që luftonte Izraelitët, Allahu e le të vdesë nga një vdekje e turpshme, në agoni të plot, prej duarve të një gruaje izraelite. Vdekje nga këmba e një qengji. Pasi kaloi më shumë se 2 dekada, duke i dhënë Muhamedit gjithçka që dëshironte, papritur Allahu vendos të mos i jap Muhamedit atë që dëshironte më shumë. Me sa duket Allahu ka pasur një ndryshim të zemrës, duke i përmbledhur të gjitha, gjejmë të paktën 10 arsye për të mos e pranuar Islamin thjesht duke analizuar vdekjen e Muhamedit. Nëse shihni se si jetoi, padyshim që kemi pak a shumë 1 miliard arsye për të arritur në përfundimin se është një profet i rrem. Ajo që unë e shoh si shumë interesante është fakti se muslimanët do të mërziten me mua, nga që kam bërë këtë video. Por më lejoni të jem plotësisht i qartë. Asgjë nga ato që thash për Muhamedin nuk i afrohen asaj që Perëndia ka thënë në lidhje me Muhamedin. Po e sqaroj pak më mirë. Nëse merrni gjithçka që kanë thënë apo bërë ndonjëherë njerëzit për të ofenduar Muhamedin, si për shembull Selman Rushdie me librin e tij, vargjet satanike, karikaturistët danez, njerëzit që dijetin Kur'anin, apo shumë të tjerë, nuk ka të krahasuar me mënyrën që Perëndia e ofendoi dhe e dënoi Muhamedin. Nuk ka të krahasuar ndërmjet një djali që bën ndonjë vizatim të Muhamedit dhe Perëndis që i pret aortën që ta poshtërojë. Perëndia është kritiku përfundimtar i Muhamedit. Pra, çfarë do të bëni tani miqtë e mi musliman? A do të quani Perëndin islamofob fanatik sepse ofendoi Muhamedin? Apo do të pranoni korrigjim prej të plotfuqishmit? Islami nën kupton nënshtrim. Ju musliman mendoni se i referohet nënshtrimit ndaj Perëndis. Por Perëndia tashmë e ka dhënë përgjigjen e tij. Ai ju urdhëron që të mos e pranoni Muhamedin. Nëse vazhdoni të besoni te Muhamedi, në të vërtetë ajo që thoni është, Perëndia nuk më ndalon dot që të besoj te Muhamedi. Nuk më intereson se çfarë thot Perëndia. Do t'i besoj përsëri Muhamedit. Dhe duke bërë këtë gjë thjesht vërtetoni se Islami nuk është nënshtrim ndaj Perëndis, por nënshtrim ndaj Muhamedit. Nëse ju intereson më shumë për Muhamedin sesa për Perëndin, po ju kujtoj se gjendeni në qendrën e shirkut.